me finalet e zhvilluara mes katër shkollave më të mira, qendra kulturore fëmijëve dhe drejtoria arsimit kanë mbyllur kampionatet verore në lojrat me dorë, futboll dhe garat me patina e vrapime. Për plot 2 muaj shkollat e qytetit dhe njësive administrative të bashkisë Shkodër kanë ngaruar mes tyre në këto disiplina, duke arritur të nxjerrin në pa vlerat më të mira të rinjve, që premtojnë të jenë ardhmja e sportit shkodran. Në Shkodër çdo sport është ose luhet ose zhvillohet me dëshirë. Fëmijët kanë qejf të aktivizohen. Qëllimi i qendrës kulturore është që zhvillojmë sa më shumë aktivitete, numri i nxënësve të jetë sa më i madh. Mandena cilësia vjen në ekipet si nxjerr. Qëllimi jonë është pjesëmarrja në sport, zhvillimi i shëndetit, kulturës, dashuria me e fëmijëve me njëri tjetrin. Ky është qëllimi i qendrës kulturore të fëmijëve. Prej 12 vitesh, kjo traditë vjen të jetë një model i mirë që këto institucione aplikojnë për evidentimin e aftësive të rinjve dhe nxjerrjen në patë të tyre. Këto aktivitete janë monitoruar edhe nga trajnerë të ndryshëm të ekipeve zinxhir, të cilët mund të përzgjedhin ndonjë element cilësor për skuadrat që drejtojnë. Nën motën për një shëndet sa më sportiv, organizatorët po e kthejnë nga viti në vit këtë aktivitet në një arenë gjithë përfshirëse për të gjitha moshat dhe fëmijët e këtij qyteti.